Nuk ka shpresë për opozitën. Vendin e emisarit të dërguar Amerikan për Kosovën nuk do të jetë Richard Grenelli. Do të jetë një zonjë e cila ka lidhje të veçanta me Kosovën. Ajo e flet rrjedhshëm gjuhën shqipe dhe ka qenë zëvendës ambasadore e Amerikës në Kosovë para një dekade. Pra është kjo zonja këtu, është zonja Kathleen Hilland, e cila është caktuar në pozitën e zëvendës ndihmës sekretares së shtetit për Ballkanin Perëndimor, ku vjen pjesë edhe Kosova. Pra, për gjitha çështjet që kanë bënë me Ballkanin Perëndimor, personi kyç do të jetë kjo zonja këtu, po zonja Hilland. Shpresojmë që të ketë sukses, të kemë marrëdhënie shumë të mira me ta, që kemi pasur edhe më herët, edhe të ecim përpara të forcojmë marrëdhëniet me Amerikën. Faleminderit. Nuk ka shpresë për opozitën. Vendin e emisarit të dërguar Amerikan për Kosovën nuk do të jetë Richard Grenelli. Do të jetë një zonjë e cila ka lidhje të veçanta me Kosovën. Ajo e flet rrjedhshëm gjuhën shqipe dhe ka qenë zëvendës ambasadore e Amerikës në Kosovë para një dekade. Pra është kjo zonja këtu, është zonja Kathleen Hilland, e cila është caktuar në pozitën e zëvendës ndihmës sekretares së shtetit për Ballkanin Perëndimor, ku vjen pjesë edhe Kosova. Pra, për gjitha çështjet që kanë bënë me Ballkanin Perëndimor, personi kyç do të jetë kjo zonja këtu, po zonja Hilland. Shpresojmë që të ketë sukses, të kemë marrëdhënie shumë të mira me ta, që kemi pasur edhe më herët, edhe të ecim përpara të forcojmë marrëdhëniet me Amerikën. Faleminderit.